Shkodra së bashku me Beratin, Fierin dhe Korçën është bërë pjesë e një projekti pilot i cili po implementohet nga Berzh në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe një delegacion gjerman-austriak. Synimi i projektit është kthimi i vëmendjes drejt një qyteti i cili ofron gjithçka, mal, det, liçen, që të promovohet më shumë në arenën ndërkombëtare. Asistenca do të jetë jo vetëm në workshope, por edhe plan konkret mbi turizmin nëpërmjet guidave dhe planeve turistike. Synon që të fillojë që me fazën paraprakatitore, duke bërë një analizë të theluar të gjitha seteve të panumërt që ka Shkodra, duke përfshirë jo vetëm pjesën e qytetit, por dhe pjesën e brendshme të territorit, pasi Shkodra ka aset edhe në pjesën e Alpeve. Padyshim që projekt do të fillojë me një analizë. Pra, ekspertët të grupi huaj gjerman dhe austriak, i cili do të punojë për 3 vite në bashkinë e Shkodrës, në bashkëpunim të ngushtë me bashkinë, do të bëjë një inspektim rreth 3 muaj në këtë bashki dhe do të nxjerrë gjithë ato asete që qyteti mund të ofrojë tek turistët. Dhe synimi është që Shkodra të ketë një vizibilitet më të madh në tregun e huaj kryesisht, pasi në tregun e shqiptar një jetë mjaftueshëm, por ajo që synohet nëpërmjet projektit është që Shkodra të jetë më e njohur ndërkombëtarisht. Kryesisht turistët e huaj kërkojnë dhe duan të gjejnë kur vjen këtu është një paketë plot. Pra, Shkodra i ofron të gjitha. Por një turist duhet që ti preki, ti shoj dhe ti provoj të gjitha produkte. Dhe nëpërmjet projektit ne synojmë që të krijojmë një paketë integruar për turizmin. Konsulentët më të mirë lider në tregun evropian në bashkëpunim të ngushtë edhe me Bashkinë e Shkodrës dhe aktorë të tjerë ndikues në fushën e turizmit synojnë të përmirësojnë jo vetëm cilësinë e turizmit, por edhe njohjen e tij në një fushë më të gjerë. Ndaj thirrja për të bashkuar projektit është hapur veçanërisht për aktorët të cilët kanë një rol si institucional ashtu edhe privat në fushën turistike. Synimi është që mos të jetë thjesht një konsulencë e cila fillon dhe mbaron, por të jetë të zhvillohet në ekip me bashkinë dhe me gjithë aktorët e turizmit në Shkodër. Mund të bindë një thirrje të gjithë atyre aktorëve që janë prezent në Shkodër, që kanë ndikim në turizëm, të jenë pjesë e këtij projekti. Është një projekt i gjatë, nuk është një projekt i shkurtër. Projekti ka një afat tërvjeçar dhe objektivet e tij kryesorë të referuara përpara të pranishmëve nga ekspertët ishin ndërtimi i kapaciteteve lokale, kyçe në fushën e turizmit, zhvillimin e mëtejshëm të aspektit ndërgjegjësues në publik, zgjerimin e brendeve profesionale të markave më të mira në nivel lokal, krijimin e rrjeteve të tjera sociale promovuese të menaxhuara nga ekspertët, sistem monitorimi të rezultateve e të tjerë. Pjesë e sesionit të parë informues u bën përfaqësues të sektorit të turizmit në Bashkinë e Shkodrës, përgjegjës të muzeve, ekspertë mjedisit, si dhe biznese të ndryshme.